Durrësi është një qytet antik dhe bregdetar, një përkufizim që i një kushdo të paktën në formë, pasi përmbajtjen nuk kanë pasur durim ta mësojnë sakt të gjithë. Pak ditë më parë vetë kreu i qeverisë e përcaktoi historinë e tij 2700 vjeçare, një lapsus apo një dëshirë e fjetur e kryeministrit. Një histori që po zvenitet jo dal nga dal, por me një ritëm maramendës dhe të pashpjegueshëm. Të shumtë janë ata që duan këtë qytet, veçanërisht për lidhjen e ngushtë me fëmijërinë, të cilën e kujtojnë me nostalgji, po ajse edhe Durrësin, që po shndrohet në një të ri, por jo domosdoshmërisht më të bukur. Një velier betoni ngritur mbi historinë, trotuare më të gjerë se dy kursi makinash, një shesh që në rastin më të mirë të vret syt, ndërsa mjafton vesa e mëngjesit për të thyer turind, siç thotë i urti. Pa u ndalur te varfëria që është ulur këmbëkryq në rrugët e qytetit, të çorientuar në vendlindje ku taksat i kërkojnë, por mendimin nuk na e dëgjojnë. Së fundmi, syri është vonë portit, një strategjike që nuk do të mund t'i shpëtojë tjetërsimit. Një projekt me shifra të hirta që shpërfilli këdo. Specialistët e fushës nuk hezitojnë të tregojnë se ky projekt ngre pikpyetje që do të mbeten të tilla edhe pas zbatimit nëse do të vihet në jetë. Jashtë loje janë edhe qytetarët e Durrësit, që rinë e shohin si po shndrohet ky qytet së pak ku 2700 vjeçar, nëse do të zgjedhin ti besojnë kryeministrit, ndërsa vendosin të largohen nga ky vend, pasi janë të pafuqishëm për ta ndryshuar këtë realitet kokfort që na shënjon çdo ditë. Pa na shkaluar një fakt të thjeshtë, Durrësi nuk është pronë asnjë qeveritari apo politikani që këtë qytet e shë me armiqësi, duke garuar me natyrën për t'i marrë sa më shumë ngjyra, hapësira, tablove që ajo ka ravizuar me kujdes. Çadrat dhe kontenierët janë dëshmi e vuajtjeve të banorëve të këtij qyteti që kanë nevojë për frymarrje dhe jo betonizim. Një qytet që po tkurret, po kruset, vendin ja sot shumë kujt i flet ndryshe, me gjuhën e dhëmbjes dhe të trishtimit. Të vetmet që ngren krye janë kujtimet. Të strehuara në zemër, ato kërkojnë të jetojnë edhe në këtë qytet të betonuar, ku e blerta i ngjan një molle jo të ndaluar, por të helmuar, që duhet hedhur sa më larg, mundësisht në thellësitë e detit. Lutet dëshpërimisht në heshtje ky qytet, duke kërkuar shpëtim përballë babzisë pa limite të kujdo që e sheh si prenë radhës. Ndërsa taksa paguesit, banorët e qytetit antik dhe bregdetar vijnë përpara zgjedhjeve pas zgjedhje, pasi Durrësi sot është thjesht i pajetueshëm. Një dilemë që nuk po na ndahet. Një duel i heshtur midis ikjes pa kthim dhe qëndrimit në folën tonte që erre era dhe shiu, por mbetet më ëmbla në botë. Me këtë ritëm, qyteti magjik që ngrihet buzdetit do të shndrohet së shpejti në një përradhë, dhe të gjithë do të themi: na ishte njëherë një qytet.